Shqipëria po zhvillon një aktivitet intensiv lidhur me çështjen e kufive detar me Greqinë nën presionin e afateve për ndërtimin e gazsjellësit si Transadriatik TAP, një nga projektet në gar për transportimin e gazit azer. Kështu thuhet në një raport të botuar këtë të diel në gazetën greke Kathimerini, Topacioni konsiderohet një projekt i jashtëzakonisht i rëndësishëm për Shqipërinë, pasi do ta vendosë vendin në hartën e energjisë, do të rrisë rolin e Shqipërisë në Ballkan dhe do të shtojë investimet Raporti ka Kathi Merinik mgul edhe një herë se para kushtit në shkrimit të marrëveshjes për ndërtimin e TAP, siç ka deklaruar Athina, është përfundimi i marrëveshjes dy palçe ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë për kufit detar, një marrëveshje e nënshkruar në, në prill të 2009 të cilën gjykata kushtetuese e Shqipërisë anulloi pas kërkesës së Partisë Socialiste. Gazeta i referohet raportit konfidencial të Ministrisë së Jashtme Shqiptare. Dërsa theksohet se Greqia nuk është shumë e gatshme për të rinegociuar marveshjen, pasi e konsideron atë të, të mbyllur dhe të integruar, gazeta përfundon duke vënë në duke se qështja ka dominuar të e brendë qënë politikë në Shqipri, ku partit e opozitës akuzojnë qeverinë se ka filluar negociatat sekrete me Athinën.